Olsa Muhameti, kush është Olti Curri se nuk e njoh. Mbrëmjen e djeshme Olsa Muhameti ka qenë ftuar në emisionin Goca dhe Gra, ku ka folur për emisionin e ri që do të nisë në Top Channel. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nisur nga kjo, moderatorët kanë bërë një pyetësor ku është pyetur se me cilin do të bënte një bisedë tunduese, me Arian Konomin apo Olti Currin. Rikujtojmë se blogeri Olti Curri ka qenë opinionist i emisionit të parë të Dashurisë dhe më pas ka qenë Ariani. E përsa i përket kësaj pyetjes, Olca ka thënë: "Pa dyshim që do më joshte një bisedë me Arian Konomin sepse është analisti i programit, apo të dy kanë qenë. E harrova vet, apo si çani, se ai thotë se njoh se mbaj mend, e ka ngacmuar Dalina. Unë jam e drejt për drejt, po për momentin e kisha harruar se ka ndodhur shumë kohë përpara. Arian Konomi është një njeri që punon, e harrova atë kohë. Unë i vlerësoj shumë njerëzit që punojnë. Dhe e di, ky personi punon apo jo, ky tjetri ndërkohë që mendoj sa kohë është një njëri që punon, ka të drejt të gjykoj dhe të përgojoj, se më keni kapur në një pikë këtu. Ju goca punoni të gjithë, punojmë, disa të tjerë përgojojmë punën," ka thënë Olsa Muhameti, një kunj për Olti Currin.